Thank you, Federica. Excellencies. Faleminderit Federica, faleminderit shkrelqesi të nderuar miq, zonja e zotrinjë, është nder e privilegj që të qëndroj përballë jush sot në këtë rast të rëndësishëm që është çelja e Kolegjit të Europës, zyrës përfaqësuese të saj në qytetin tonë kaq energjik të Tiranës. Është një hap monumental që e çel rrugën ngritjes së degës së Tiranës si dega e parë e Kolegjit të Evropës qysh prej krijimit të kampusit të Anatolinit. Sot jo vetëm kremtojmë ngritjen e një pranie fizike, por rikonfirmojmë angazhimin tonë përbashkët ndaj fuqisë transformuese të arsimit. Kolegji i Evropës ka qenë një farë ndriçues i integrimit evropian, ka qenë kyç për të arsimuar disa breza udhëheqësish, diplomatësh e studiuesish e për më shumë se 7 dekada. Ka ndenjur si dëshmi ndaj angazhimit të qëndrueshëm ndaj idealit evropian. Ndërkohë që hapim dyert e kësaj zyre përfaqësimi, e bëjmë këtë me një ndjenjë të thellë, qëllimi e shpresës që vetëm arsimi mund të na ushqejë. Nuk është vetëm transferim diesh, por është mbi të gjitha kultivimi i një mendësie që përqafon ndryshimin, inovacionin dhe bashkëpunimin. Duke ngritur një prani këtu në Tiranë, Kolegji i Europës njeh rëndësinë e Ballkanit Perëndimor në kontekstin më të gjerë evropian. E pozita strategjike e Shqipërisë në Ballkanin Perëndimor është në fakt me lidhje të rrënjosura thellë në Europën. Është një angazhim i palëkundur ndaj vlerave demokratike e këto e bëjnë një vend ndodhje ideale për këtë zgjerim. Është angazhimi për të çuar më përpara kauzën e integrimit evropian dhe për të promovuar vlerat e përbashkëta që na bëjnë të gjithë bashkë. Është një nismë që do të fuqizojë brezin e ardhshëm të udhëheqësve, diplomatëve e studiuesve nga vendet e Ballkanit Perëndimor, nga rajone Europa e më gjerë për të bërë katalizator një ndryshimi pozitiv. Ndërsa nisemi në këtë udhëtim së bashku, le të kujtojmë përgjegjësinë e thellë që mbartim përmes vendimeve që marrim, përmes dijes që ndajmë e përmes mundësive që krijojmë. Duke investuar në arsim, ne nuk investojmë thjesht te individi, por tek e ardhmja e shoqërisë sonë. Në përmbyllje dua që të shpreh mirënjohjen time për ata që e bën të gjithë këtë të mundur dhe pres me padurim të dëshmoj hapin e ardhshëm e ndikimin pozitiv që dega e Tiranës e Kolegjit të Evropës do të ketë për sistemin tonë arsimor e në rrugtimin evropian të vendeve të Ballkanit Perëndimor. Faleminderit.